Hoxhë, e nderuar familje Fetahu, natyrisht se çdo fjalë është e tepërt, ky rast e ka prek krejt kombin shqiptar. Por shqiptarët gjithmonë kanë gjetë forcë, e kanë gjetë guxim me mbyll këtë varr. Prandaj, unë e nina i nderum dhe me mirëkuptimin e familjes Fetahu, e ftoj dikon prej familjes Rexhaj, të afrohet edhe ta mbyllim qysh e ka traditë shqiptari i vërtet. Inshallah nuk vim kurrë mo në idhnim e në mërzi, po Zoti u lashtë në. Inshallah kohë të fundit. Smajl, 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 smajl. Ma i fort, me pas mundësi, mi da me i se pak kish metë, se gjithë ky popull me ju. Zoti u lashtë nosh. Zoti u lashtë nosh, banët fort. Zoti u lashtë nosh edhe herë, familje Fetahu, Zoti u nderoftë. E kemi nderu vetën edhe komin tonë. Djema, afrohet tash ka dalë. Zoti u lashtë nosh, fort, fjala për juve.